22 22 22 22. Small talk 3. Bisedă e scurtă 3. Bisedă e scurtă 3. Bisedă e scurtă 3. Do you smoke? Apini duhan? Apini duhan? Apini duhan? I used to. Më përpara pija. Më përpara pija. Më përpara pija. But I don't smoke anymore. Por tani nuk pi më. Por tani nuk pi më. Por tani nuk pi më. Does it disturb you if I smoke? A bezdiseni në qoftë se pi duhan? A bezdiseni në qoftë se pi duhan? A bezdiseni në qoftë se pi duhan? No, absolutely not. Jo, absolutisht jo. Jo, absolutisht jo. Jo, absolutisht jo. It doesn't disturb me. Nuk bezdisem. Nuk bezdisem. Nuk bezdisem. Will you drink something? Doni të pini diçka? Doni të pini diçka? Doni të pini diçka? A brandy? Një konjak. Një konjak? Një konjak? No, preferably a beer. Jo, më mirë një bir. Jo, më mirë një birë. Jo, më mirë një birë. Do you travel a lot? A udhëtoni shumë? A udhëtoni shumë? A udhëtoni shumë? Yes, mostly on business trips. Po, në të shumtën e rasteve për punë. Po, në të shumtën e rasteve për punë. Po, në të shumtën e rasteve për punë. Punë. But now we are on holiday. Por tani po bëjmë pushime këtu. Por tani po bëjmë pushime këtu. Por tani po bëjmë pushime këtu. It's so hot. Savap. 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 Yes. Today it's really hot. Po. Tani është me të vërtet nxeh. Po. Tani është me të vërtet nxehtë. Po. Tani është me të vërtet nxehtë. Let's go to the balcony. A dalim në balkon? A dalim në balkon? A dalim në balkon? There's a party here tomorrow. Nesër këtu ka fest. Nesër këtu ka fest. Nesër këtu ka fest. Are you also coming? A do të vini dhe ju? A do të vini dhe ju? A do të vini dhe ju? Yes, we've also been invited. Po, edhe ne jemi të ftuar. Po, edhe ne jemi të ftuar. Po, edhe ne jemi të ftuar.